Vetëm 5 minuta, jo më shumë. I ki 5 minuta ku, me gjetë 5 njerëz që kanë me bo follow Supersteamin. A je gati? Gati. Shkojmë, shkojmë, Hajde. shkojmë. Nëse e bëni follow Supersteamin, 20 giga falje merë. Se? Po bëje o burcën, ko shumë benefite. Dërim 5.000 coinsa që ka dhurata të ndryshme kar, pare japën atë. Të tharë që të parin kena me gjetë shpejt. A pja bën follow? Bravo! Kjo është, po besoj, një dhuratë mirë ta kena bo për gjithë detar. Ja, valla, ja që po vjen vera, na pshtoni. Faleminderit shumë. Ej, Edhe i dyti shkaj. Valloj ty t'lepsha. Ha? Ty t'lepsha. Ja bre çfarë? Po valloj. bravo! Të lumt. A plus ko giveaway tjera për kerr, për pare cash. Supersim.tel. Lumt. Faleminderit. Ej, faleminderit shumë. Shumë shpejt. Mendze s'po presim i morë dhuratat e Supersimit mëre. E kam dhuratën e fundit. Nëse e bën follow Supersimin, i merr 20 giga. Bravo! Që edhe në TikTok. I vetmi që ja ka vonë hokun që shdohet. Ej, faleminderit shumë. Qëre 20 giga. Sfida u kry me sukses. Oh. Okej, unë jam pas dhurata, kanë ardhur pas followers në Supersim të Instagramin, një në TikTok, po edhe për ty, Për mu, 30 30 euro giga. dhe 30 giga internet prej Supersimit. Uh. Edhe po besoj që je kallëzu shumë mirë edhe me krejt njerëz që janë shtu në komunitetin tonë, kështu që love prej Gjithë. Supersim. Edhe sa ma shumë follow Shkarkojnë, Supersimin, shkarkojne, sepse Ju presin shumë dhurata, ashtu si e dipen. gjithë.